السلام عليكم دار قوم المؤمنين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. كتش في لوشت لوتيا كنت فوتش نباريزا. السلام عليكم دار قوم المؤمنين. سلامي زوت تشوف بيوبة بنورت اكتيفيندت. وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. إذا ناس شبيت باس يوهب شدودفين. نسأل الله لنا ولكم العافية. ألوسم الله بر ني دي بر يو فالي. بو يمي نفاريزة افشاتي تمران نذيت ظارت فاميليا سياهي وتيت ذا دون بيسا مهاجري ذيت بيغاميري صلى الله عليه وسلم نكالزان سكور افندوسين تفديكو النفر edhe i vinë me laqët dhe pyesin kush është Zoti jot, kush është feja jote, kush është pejgamberi jot. E besimtari i vërtetë thotë se Allahu është Zoti im, Islami është feja ime dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi im. Pastaj ky vorr ku e vendosim i zgjerohet edhe e shef vendin ku e ka në xhennet. Lutim Allahun e madhëshëm që këto vorre ku i kemi vendosë këta rahmetlit të vdekurit në ndodhin tragjike në Bullgari, Allahu të bëbën bashkë e gjennetit. Allahu t'i shpërblen këta për shkak të fatkesis dhe dëmtimit me shahidlëk. E shahidi ka gradat e larta në gjennet. Ne dje i kemi varos këto. I kemi shtin dhej. Dhe gjithë na imi piklu dhe imi mërzit. Dhe çdo shpirt, çdo njeri e ka ndjerë dhimbje në shpirtin dhe zemrën e tij. Mirë po ajo që dua ta them është kjo. Ashtu siç e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se i vdekurin vorr që nga momenti kur i ka lënë këto pyetje fillon edhe i përjeton begatit e vorrit, begatit e xhennetit. Dhe e shef vendin e tij në xhennet. Dhe kur e shef se sa mirë është atje, thot i vdekur, ja Rab, e kemi sa'a, o Zot, le të bëhet kiameti, që sa mirë jemi këtu në vorë, në këto bashkë xhenetit, duam të shkojmë atje, sepse atje është edhe më mirë në xhenet. Këto argumente fetare janë myshde për këta të vorosur në këtë vend, dhe gjithashtu, janë ngushëllim shumë i madh për familjen e të vdekurve që kanë një dhimbje jashtëzakonisht të madhe. Sepse ne të tjerët që vdesim nuk e dim se si do të jetë gjendja jonë në vorr. A për këto rahmetlit, pasi që janë shahida, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë i presin këto shpërblime të mira duke qenë në vorr tash dhe pastaj domethënë e shohin kënaqësinë atje në xhennet. Edhe lusin Allahun dhul gjelal që sa ma shpejt bëhet kiameti që të futen në parajs, në palatet e gjenetit, në kopshtet e begashme të gjenetit. Allahu i madhërishëm, këto vore e babof bashkë e gjenetit, Allahu ish për bleft për fatkesin që kam përjetu, va dhasht gradat e shahidit. Lusim Allahun e madhërishëm që familjet së tyre të ngusht, Allahu të afladit zemrën me sabër dhe gjerët, të aleton këto dit dhe të bën, të jep sabër dhe të bën besimtar të devotshëm, të sinqert, që do të bëjnë lutje për këto dhe do të vazhdojnë në udhën e Zotit që të fitojnë kënaqësinë e Allahut dhul gjelal. Allahu i madhërisëm, ish përblefta me shpërblimet më dha, u arrit gradat në xhenet edhe i bëft në shoqëritë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i bashkoft me familjen e tyre në xhenet inshallah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.